أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، ما يهده الله فلا مضل له وما يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ثم أما بعد، تجتا لوديت فالندريم وتيان بتن بر الله سبحانه وتعالى. Zotin tonë e falenderojmë, prej ti falje dhe udhëzime kërkojmë, ndërsa salavatet dhe selamet për shëndetit më të begata me pejgamberin tonë të dashur Muhammedin alayhi salatu vesselam, shokëve të tij, familjes së tij dhe çdo besimtar i cili ndjek rrugën e tij më të mirë deri në ditën e fundit të kësaj bote. Të nderuar vëllezër, do të vazhdojmë në vazhdim e këtyre ligjëratave të cilat e kemi hapur për të folur mbi ateistat dhe ateizmin, si plotësimi vargut mbi emra dhe cilësitë e Zotit subhanahu wa taala. Të ndëruar vëllezër, Zoti, ekzistenca e tij, lidhja e krijesës me krijuesin, ka qenë debat pse është krijuar njeriu. Nëse njeriu ka prirje të natyrshme që të flet dhe të kërkon dhe të hulumton, gjakon për atë i cili e ka sjellë në këtë dunjë, e ka sjellë në ekzistencë. Dhe njeriu s'ka mundësi që të del nga biseda për Allahun xhelel xhelalu, qoftë nga besimtarët me pohim apo nga pabesimtarët me mohim. E rëndësishme është që muhabeti i Zotit është më i përhapur në botë. Pra, si ka ana e muslimanëve që e pohojnë, edhe sikur nga ana e pabesimtarëve që e mohojnë, objekti dhe tema e madhe e njerëzimit është Zoti subhanahu wa taala. Para se të hyjmë vëzër në argumentet e ekzistencës së Allahut te bareke wa taala dhe shikimin dhe rishikimin të dyshimeve të ateistëve, sot me lejnë Allahu të bare kjo e tala do të përfundojmë qështjën e agabimeve në argumentim, me gjithë se ato janë të shumë ta, mirë po shumicën e atyre problematikave dhe nga tresave në argumentim i përmendëm në ligjeratat e kaluara. Sot e kemi mënyrën e argumentimit të gabuar, e cila është më përhapura, madje shumë brej dietarëve thonë kjo është më gjithë përfshirësja, ajo e cila njëhet me regjullul kash, ajo e cila njëhet me njeriu prej kashte, njeriu prej kashte. Dietarët e muslimanëve dhe zot, po edhe sikur të tjerat prej shkencëtarëve dhe hulumtuesve, shpesh herë i vendosin disa tituj për lehtësimin e kuptimit, për lehtësimin e kuptimit. Pra, krijojnë fraza, krijojnë shembuj, krijojnë mënyra të shkurtra të fjalive që të aludojë shpejt tek ajo e cila është për qëllim për të rënuar apo për të pohuar. Kur ta kuptosh çka i bën njeriu i kashës, e kupton se shumica argumentimeve të njerëzve vëllezër janë nga kjo kategori. Çfarë është njeriu prej kashte? Kjo është domthonë me lejnë Allahu te bareke ve do të shpjegojmë, sidomos nga se Islami dhe imani dhe besimi në Zot më shumë disulmohet nga kjo parregullsi, nga kjo anomali, nga kjo mënyrë e të argumentuarit e huqur, jo e qelluar. Në të kaluarën, dhe zërë, po edhe sot, për shkak se na jetojmë në për qytetë dhe nuk i shohim këto për e gjërave, kur shka jetu në për fshat, apo ka parë dokumentar, apo e ka mërije qëshin e fshatrave, në të kaluarën, dhe zërë, kanë egzistue, do më dhanë, mirëmbatja e bahçeve dhe arrave dhe të mbjellorave. Dhe bujku, për të arrujt mbjellin e vetë, që mos t'ja morin hajvant, që mos t'ja morin shpend, çfarë ka bë? E ka krijuar një njeri prej kashte. Apo, kini par, njeri unë prej kashte. E është një dru ingritur lartë edhe me krah të imaginuara. Kjo mbushët me kasht dhe i vendosët dishka prej teshave që nga lartë të duket sikur është një njeri. Apo, edhe kjo dhe zërë për çfarë përdoret nga ana e bujkëve, që kur të vene dikush prej kafshëve, të mendoje se ati ka njeri. Kur bujko është e shpia, që t'ja ruje të mbjellurat, t'ja ruje të korurat e bashkës së vetë, kur ai nuk është i praneshëm. Pra, vendosët një njeri i imaginuar, nuk është ai njeri, është imaginuar, është figurë, është kukull, dhe kjo e trembë, kanë e trembë kafshën grabitçare, që mos t'i dëmton të mbjellurat. Kjo dhe zërë është e njërë në mesin atyre që ka mirën me bahçe. E për qëfar është përdor kjo dhe zërë? Kjo është përdor pastaj të këdjetarët, për qëfar arsye, kanë thonë kështu.
Kanë dhënë shumë prej njerëzve e përdorin njeriu në kashtës kur e sulmojnë kundërshtarin. Çfarë është kjo vëllazër? Për shembull, kundërshtari e bën një argument apo e bën një pretendim. Sikur në këtë rast, pretendimi i muslimanëve e i besimtarëve se ekziston Allahu xhelel xhelalu dhe se na jemi krijesë e tij. Apo çfarë ndon nga ana e ateistit kur do me të kundërshtue? Ai në vend se me t'i sulmu ti argumentet që ti i shfaq, argumentet 1, 2, 3, 4, apo ai çfarë bën? Ai e krijon portretin tan prej kashte edhe e sulmon. Edhe kur erxon njërin prej kashte, thotë ku mujt, e ku mujt hasmin. E kjo vëzër quat çfarë? Goditje e huqur. Pra ti e ke erxuat njërin, shka e ke imaginu? Të cine ki qujtë për shemull, ta zonë atë ateisti e ka sulmu si pas ati fetarin. Ama jo realisht e ka godit fetarin. Sepse aj ka mendu se mendime dhe besimet e fetarit janë ato që aj ka kriju nga imaginata e vetë për hasmin. Dhe e ka sulmu një objekt jo dur. Aba, dhe kjo dhe përdorë dhe në luft. Kur hasmi, dypal, hasmi, ja vendos kinë se është me një objekt. Edhe ato e sulmojnë, dërse të hargjohen. Edhe aj pasa ju del dikun tjetër. E qëfar duhet këtu? E ka hargju në objekt të huqur. Kjo është prej strategjive që përdorën në luft. Kur ti i ahumbë shenjat armikut, apo e len me imaginu se ti, për shemu, një napalë është dikun, dhe ato hargjohen që aty. Dërsa aj kur e shef se nuk e ka sulmue, atë qka duhet. Kjo dhe zë përdorët shumë. Madje do të gjesh se shumica e sulmeve nda islamit, dhe zërë male men këta. Shumica e sulmeve nda islamit e sulmojnë njeri unë pikashte. I sulmojnë argumentet e kashtës, nuk e sulmojnë vetë faktin. Pra, shumica atyre që e sulmojnë fejen, qëfar bajnë? E kryojnë një bindje, një njeri, me imaginatat e vetra, me kukullat e veta, edhe e sulmojnë. Radikalizëm, ekstremizëm, dhunë, ekstumerat, dhe tje shef, sa i realisht nuk e të full hiqë për islam. Kitë diçka tjetër e të sulmue. Dhe kjo dhe që nuk ju ndodhe shkijeve edhe pavesimtarve, kjo ju ndodhe muslimanve. Në mezveti shpeshar njeriu e kryon një hasëm, edhe pasaj do në mi arzu argumentet. Por nëse argumentet i ka të forta, qëfar ban? Aja i thot hasmit vet se ti e ki qket bindje apo qket argument. Aj farë nuk i ka ato. Dhe ki fillon i sulmon 1, 2, 3, edhe që tërdzova realisht se ke sulmu argumentin e vërtet. Dhe këtu vëzë shekhu lisa më dhemi e thot Shumë për njerëzve ja huqin që kam beson hasmit. Çka beson hasmi? Mu për këtë arsye dhe zërne në Kur'an e kemi atë qka quët ajet. Harf për harfi, zanore për zanore. Për çfarë arsye? Se ka mundësi ti lexon diçka tjetër dhe nuk ka Kur'an. Ti mendon se ke lexuar Kur'an. Apo lexon një hadith dhe nuk ka hadith. Apo, sikur që e përmendëm, shumë për njerëzve thonë, pse ka thonë për nga mësan fjallë dopta? A di na kur e ndojnë hadithin sakt edhe zaif, baif. Lëtë për njëzë nuk e kuptojnë se kjo ndarje s'ka të bëjmë me pejgamberin e selam, ka të bëjmë me neve që na kanë mri lajmë. Apo, andaj delë për shumë njërzë e thonë, ky pejgamberi i muslimanve ka fol fjallë dopta. Do nuk e mërdojsh më abetin hiq. Pejgamberi s'ka fol fjallë dopta. Po na do njëherë menojmë se një fjallë e ka thonë, e aj nuk e ka thonë hiq. Nga se pejgamberi s'ka kitë që i ka thonë, ka thonë hak. Sikur që ka thonë alejhi salatu selam, nga kjo goj nuk del pas hak. Sallallahu alejhi wasallam. Dhe kjo dhe që ju ndodhë të gjithve. E do t'i shojmë e lejnë Allahu te bare kjo e tjera. Shumë prej goditjeve që i bëhet fesë Zotit Subhanehu e tjera, islamit, Kur'anit, hadithit, kret janë sulme ndaj njerit me kasht. Tani besoj e krijuat idejnë qka është njeriu me kasht. Pra është imaginat, është kukull, e vendos dikush, është vendos të bujku për qëllimet mira, pas ta jo përdor të dikush për gabim. Apo e sulmon atë qka nuk është realitetaj i sulmuarit që ti jetë kërkuar. Ti sjellën dhe zërë disa preshejmë që ta kuptojna do më dhënë në jetën e përdiqme. Pastaj do të ashojmë nga se në islam tham shumica e shybihateve, shybive që ka i thënë nëra, shubohat, dyshime, dilemave, kanë bojnë me këtë kaptim dhe zërë. Se nuk mund është me e sulmu islami, nuk sulmohë. Andaj Allahu Gjellë Gjellë dhe zërë i ka thamë nga Merit sallallahu alaihi wasallam, ti veç kalzoju. Ka Kur'an mjaft për me bindë vetë vetën. Hak i vëzën ma atë vetë. Andaj shumë rë njëzë dhe vëzën,
kur mendojnë që për shembull na kurtojna duhet me mbrojt të vërtetën, me mbrojt pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, kjo vëzër është përmesos të obligimin tan për me rujt ti vetën, jo fejën. Allahu xhelal xhelal vëzër e ka rujt këtë fe me kudretin e vet, me kudretin e vet. Atë ditë që ju ka met njerëzve në dorë si bive të Israilit Tevrati dhe Injili, e dini çka ka ndodhur me ta? S'ka met kur gjo. Apo, nuk ka met kur gjo. Madje shikova se te musliman tu kan Kurani nuk lexohet. Pra me met ndurtet tona e sjet hiç. Por Allahu gjash çfarë thot? Inna nahnu nazzalna adh-dhikr. Ne e kemi zbrit Kur'anin, wa inna lahu lahafizun. Ne e ruajm vet. Ne e ruajm vet Kur'anin. Dhe këta ata vëzë, që i studiojnë rrugët se si është rujt Kur'ani, dalin përfundim thonë kjo është mucjize. S'ka pas mundësi njerëzore më rujt çështë. Jo, më mbledh këta njerëz vëzë, me i rujt disa fjalë, çkurtra, 4-5 rreshta. Me vite të tëra është problematikë e madhe. A një mësa problematikë, njërë një thotë, po ishtë tina në fjokë, administrata edhe e rrunë. Po, ha, e luftrat, e djegjet, a disa, a disë musliman që kam përjetu dhe zë, prej luftrave, prej djegjet librave, në Bagdad, në Irak, në luftën me tatart, i është bo, është bo, dhe më dhënë, krejt Bagdad i me qëfar, është bo me boj, që i kanë djegjë librat, i kanë gjujtë këtë në lumë. Po, që shurrujt Kurani dhe zë? Kurani ka rujtë Allahu subhanahu wa ta'ala. Zoti Gjelle Gjelale. A në vëzër, do të ishoj me lejnë Allahu të barek e vëtëra se si sulmohën kukullat prej kashte, të cilat kukullat i quajnë ato islami, edhe e sulmohën. Do shta islami këtë veç. Këtë ishka tjetër. Ska lidhë ma ska e sulmohën aj. Shikur të të ashoj me lejnë Allahu të barek e vëtëra. Disa për shemull që të kryojnë në më mirë qështën e njëriut me kashtë. Për shemull, vëzër, për shemull, zënë një debat, zakonisht këndohë, vëzër, tek vendet diktatore, edhe pse realisht nuk ka vende që s'ka diktatur fare, edhe këto vende të zjatë qunë liberale dhe të lira dhe demokrate, dhe to ka për diktaturës që edin vetë Allahu subhanahu wa ta'ala. Për shemë, vëzër, supozoje, dy vete janë të diskutue për një vendim të shtetit, për një vendim të qeverijës. Edhe njëri prej tyre, thotë për shemë kështu, vendimi kësaj qeverije është jo në favor të fukarave, i dëmton fukarat, i dëmton njerëzit që s'kan status ekonomik qëndrushëm. Ky i cili tani e përdor njërin e kashtës, që shqipje, që ka i thot? Që ka i thot? Tani dhe zërë, shiko që ka i thot? I thot për shembull, thot ti i refuzon vendimet të qeveris, do më dhanë ti kip qef mu bo anarkin në venin ton. Ti do më e të lovit venin. Tani këtu është një njëri kashtës. Të ku njëri kashtës, dhe zërë, për shembull. Ti dhu për shembull, çka rregull, çka vendim çka apru, nuk i përshtatet fukarave. Jemi të diskutuar çka të vendim. Mos musulmani kush jam të folun. Ky tani për më erxhu se s'u erxhon, po ka mundsi, është këtë vërtet çka e thot ajo? Ai prej argumentit çu zhërzohet, ja xhun dikon tjetër. A do ti kanë kundër ti po doshim me të llovit muhabetin. Mos ka lidhë kjo. Tema është çka vendim. A i ndihman fukarada apo jo? Por qembo, që kjo regull, a është ndobi në krejtve apo jo? Diskutoma këta, mos ma kryon një kukull tjetër, e sulmon atë, unë s'jam aj. Unë nuk jam të dasht me e për hapë të lovijen, anarkijen, edhe që regullimin mesin e njerëzve. Por jam të diskutu këtë mesele. Apo, dhe kjo dhe në shtetet diktatore për dorët shumë. Në shtetet diktatore. Për shembo dhe bjen vendimin, shtetet për shembo të azona që punon me komunizm. Edhe zgudzon kërkush me thonë kjo gabim. Pse? Se ti nëse thu që ki vendim o gabim. Ajë thot qysh kretari gabim e ka prua. Ti po do me të lovit rejnina. Ti s'ki apsir me diskutur regullin e gabuar. Ti dëvesh dush me pranu si të qenë dhe të kryer aktin të se ne ka mor qeveria. Kjo është për shemull njëra prej formave. Formë tjetër vëzër, për shemull zakonisht e dini në islam na e kemi feja Allahu Gjelluara vëzër, nuk ka mundësi më krasu me kërkan. As me komunizëm, as me demokraci, as me kurgjëj, as me socializëm, as me feudalizëm, as një sistem që nga në egzistu në mesin e njerëzve. Edhe zakonisht, për shembull, kur themi ne, për shembull, demokracia s'ka lidhje me islam. Qysh përdorë tani njeri pri kashte, argumenti njerit pri kashte, i gabuar, për shembull e thot, po tamam, ti po do me bo komunizëm. Jo, dhe mon, ti tash, nga vendimi,
se Islami s'ka lidhje me demokraci, shkon e krijon një njeri prej kashti, cili kind se po thot na dojna me po hap komunizmin. Jo, nuk ka thonë gjështu. Nuk ka thonë po do me hap, nga se të njerëz në vëzër shpeshar kur nuk mundet me rënu argumentin, çfarë ban? Thot, çfarë thot? Thot se ti je ki opcioni tjetër. Amo ki opcioni tjetër nuk e ka thonë ki. Ki nuk e ka thonë. Gjithashtu për shembull vëzër përdoret, për shembull zakonisht tash sulmojnë fejen, çfarë thonë? Për shembull kur themi ne vëzër pa tjetër duhet mu gjikue Islami për të ardhë rendi në dunja. Sikur që përshomi, vrasje, janë kujshi, e vrat nanën, 7 zanë, 19 mujë. Që nuk, kjo nuk ndodhë, nuk mundet me ndodhë zërte njerëzë që ju jetë njerëzillëk, moral, mësë flasim fe. Doan, nuk di njerëzë shka janë të bëhë, vrasje në me zvejtë sa të dushë, zina, amoralitet, vjedhje, plaçkitje, shkelje të drejtave. Njeri u bove zërsi si hajvane trajto njeri, zotin arrujt. E tani, normal këtë janë të lipë zgjidhjen, ku është zgjidhja? Dalin për shembull feministët thonë, kjo është shkelje ndaj të drejtave të grave dhe këtë kjo e ka pru se gratë janë të shkelta, përsta e ka vra? O më këto kur vritet të një burë nuk thonë që janë të shkel burat. Ta shqe për shembull ata që ka thonë, për shembull që dalin thonë, për shembull që liberalizmi është zgjidhja. Apo, për shembull, nëse kena realizu mirë thot liberalizmin, përse ta janë të vra njerëzit? Këtë muave, fakti i liri se ka pru këtë vrasje dhe këtë liri të veprimit në krim. Tani dhe zërë e shef njerëz, për shembull, kër ne i themi, Islami o zgjidhja. Apo o gjallar gjithë mojnë, Islami o zgjidhja. Qka dhe të thot? A, po ti thot, ti po do me e përhap dhunën. Ti po do me i hap, për shembull, i dit, i jëtë mira për njerëzit. Kje kryon tash njëri pikashte, edhe jam në emën ati, Islam. Apo, poshtë asaj, dhun, agresor, apo, parent, qëregullim, anomali, prishje, jo liri, shkelje drejtave, shkelje e njerëzve që dojnë më martu burë me burë, etjerë, edhe e sulmon këtë kukullën. Ti du kada, ti të sulmon kukullën, Islami s'ka lidhe me këtë. Kur ne e thrasim me zbatue, mu zbatu feja Zotit, njës mi jutut Allah, mu zbatu ligji Muhammed a.s. Kjo s'ka të bëjmë atë kukullën shka e ti këkriju ti. Ando këtu isha shumisat e debatëve, ku që janë në menën, po shemë, si të mos kërë diskutojmë për fej. Ato këti bëjmë Muhammed veç feja e vërtet son ati. Këti diskutojmë. Veç feja, Islami nuk është ati. Por çfarë arsye vëzhgon se ata nuk dojnë me diskutu vërtet fejen e Zotit te barekehu te ala. Si ju del këtë kundër vetës. Ata kjo është vëzhgon prej mënyrave të sot i kanë përmend dietarët se përdoret në shumë prej argumentimeve. Tani ta shohim vëzhgon te çështja e Islamit se si përdoret njeriu i kashtës dhe degëzohet kjo formë vëzhgon shumë. E si mund të ikim ne vëzhgon kësajna? Edhe përmendëm ligjëratën e kaluar se njeriu vëzhgon i cili mendon nëpërmjet argumenteve kuranore i krijohet mendësia kritike. Sidomos në jetët e zamanit ton, ku jemi vëzër, ku ne bombardohemi me lajme të shumta. Domthon, këtë jemi na i thartë të Facebookit, të Twitterit, të shumë prej lajmeve. Domthon, ka sondazhe sa njerëz, sa informatet i pranon ditë. Nëse ki nuk ka një peshorë me të zot i menaxhon këto, ç'kjo është e vërtetë, ç'kjo është batil, ç'kjo është gjysmë e vërtetë duhet me këshill pak më anëna. Nëse si ka këto foldera të zot, aj i menaxhon, këtë ka mundsi i dokën hak. Doje këtë batil ju dukën. Andaj ti shef disa njerëz rrin skaj kur gjosi besohet. Ka një skaj tjetër këtë i besohet. Çka shohën lajmë këtë i beson. As kjo nuk qollë. Duhet me pas njeriu peshore, kritere me të cilat i mart lajmët. Do të pas një kriter. Çish me ditën e cila e hak. Çish me ditë se çtu ja ka çollu. Çish me ditë dënjar kur rencit ka dhën tamam. Çish me ditë dënjar i cili një njeri o i besueshëm po se ka çolluar. Kjo vëzhgon ka lehtë. Mund ti ta dish se renci qiketar, kja gjëdhit rren, u që duja ka qëllu, dush me pas kriter, apo përshemu, e ki pa njëtët e kësaj bodë, ka mundësi përshemu që e këshim mere me pare, ka mundësi përshemu njëri është, do mon, kriminel, rrëna cak, zullum qar, apo përshemu ka mundësi, nëse a i thot përshemu që kjo pare, përshemu janë 1 euro, ti nuk thu ti rrëna cak, jo sa e vërtet, jo, ti e mare këshirë, Nuk thu fakti që ti e ki statusin kriminele dhe parja së është e vërtet, apo ari nuk oj i vërtet. E në anës jeltës. Apo, andaj shumë prej gjëra, ne
i përcaktojnë ambas asaj kush na i ka prua. A kjo është gabim. Andaj tha pejgamberi jon sallallahu alaihi wasallam Ebu Hurajrës, kur i vinte te ruajtja e zeqatit, iblisi, shejtani. Edhe në fund çka i tha kur rezuni Ebu Hurajra, i tha shejtani, "Shlom, të kallzoj diçka që të ban dobi." Ky u menu, hajdut, çish më vëm kallzoj hajdut i mu çka ban dobi. I tha, lexoje ajetin Kursi, nuk të afrohet shejtani. Tash, ajeti Kursi jo hak, e ka zbi Zotin Kuran, ama po më thot lexoje një shejtan. Tash, këtu krijohet një çfarë, një lloj, jo e kuj libri, jo baraspesh, që shmunët kime ditë se ajeti Kursi të mbron. Edhe u këthite për nga meri jonë, sallallahu alaihi wasallam, dhe i tha, ja Rasulullah, kështu kështu më ka thanë. Nuk i tha për nësam, atë ka thanë aja, për kjo sa e vërtet. Këtu dhe zërë vjen kush, kriteri, që ka i tha për nësam, sadakak, që kjo qështu, ajeti, kursi, të rumë për shejtani, tha sadakak, u e hua ke dhub, tha që tu ta ka thanë të vërtetën, a jash, rëna cak, ping, kam, dhe ringrije. Këtu du të mi da, dhe zërë, ti për shemë du të me da, ti për shemë të kur i dhu, vala e me bot kriminella, a me ka qëllu që të vla, që që këtë fjale ka të qëllu, dalin prot për njëzën bot, për shemë, ajo për shemë të zojnë, si me thanë, është i përli me shumë për i gjunaja, po e qëllon dikun. A në do t'i për një hazmi, sa zullumi bëhet, kur dikush ja qëllon nimi, edhe i pranohet edhe gabimi nimi e nja. Dhe sa zullumi bëhet, kur dikush nimi her ja huq, edhe e thot një vërtet, dikush thot në gjitja edhe këtë të gabimet. Dhe së qështu, dush me enda. Dhe këtë mencilës në ka kryu Kur'ani Allahu Gjellivala. Kush e lezën Kur'ani me vëmendje? Do shef se, shpesh Allahu Gjellivala vezër, për shemull, e tregon një rast qafirave, edhe fjalë qafirave. Ju dinin Kur'an ka fjalë të Iblisit, fjalë të paganëve arab, fjalë të faraonit. Shpesh e regjin Kur'an, kur e thot një qafir një fjalë, e ka thonë batil, për momentin e ka thonë një hak. Allahu Gjellivala thot, kjo është kështu. Apo kjo është kështu. Por shembull Belqisja. E dini rastin e Belqisës me Sulejmanin, e cila ka jetuar Belqisja në Yemen. Edhe pushtetin Sulejmani ka pas të madh. Edhe i ka ardhur Hudhudi, ai shpendi ka thënë, e gjetani popull nuk u bind kë, ishin pagan, kafira. Edhe Hudhudi i kishte mungu Sulejmanit. Edhe Sulejmani u tha atë në çka janë pranishëm. Nëse s'ka argument, shiko. Shiko kjo mendësia e pejgamberëve. Nëse s'ka dha argument, minë jare therri. Se Allahu që e ka thonë, si dush ruj, si dush kush do që s'dëngon, që ka dush banë me ta. Ka thonë se së mbja argument e therri. Kër ka ardhë, që i ka thonë, unë e pash një popullë e Suleiman, ja Resulë Allah, e pash një popullë nuk ju bindë ka Allahut, e asë nuk ju bindë këtije. Tha ta shekshirë, mina. Na ta shekshirë. Edhe ju tha atinve, pranishmeve, tha kush për ma beqat popullë, që tu minë jare. Apo, edhe tha një e gjine, i frit, i lojve më të ranët e gjineve, që janë të shpet, tha unë të bi, po tha përsa ma bje, tha tu qupi karikës të bi qëtu, komplet me gjithë karikën e asajna. Ju duk Sulejmanit vonë, tu qupi karikës shumë, tha, këta kush ma për ma shpet. Shkjo dhe zë, që i ka mundësu Allahu Gjelluala, tha Allahu Gjelluala, Tha i cili kishte ilm. Kanë arë komente kemi përdorë nga Ibn Xheriri, nga Abdullah ibn Abbasit të tjerë për djetare, se që kjo konë Sulejmani, cili ka thanë, tha i cili kishte ilm, unë të abije ty sa të lëviz qërpiku, një të lëviz me qërpikut, Belqisën që tu e kje, edhe ja prunë. Sa e ka lëviz qërpikin, Belqisën e ka prunë, palat Sulejmanit. Aba, para kësajnë, dhe zërë, Belqisës i ka arë një letër. Apo vjen, apo dvina. Në përshështu përdorët fuqia. Apo vjen të vetë, apo dvina na. Dhe kjo, dhe zërë, është edhe, do mëhen, ligjerimi Zotit Gjellë Gjellalu. Apo vjen ka Zotit, apo të merë. Cënë edhe do? Pa të kime shku. A majtë, si, dalimi, dhe zërë, ma e menë, ma shkur. Dalimi mes besimtarit. Dhe jo besimtarit, dhe vështë kjo. Besimtari shkon ka Zotit. Edhe e gjenë, vetën, e marë Allah, ki, të shku ka ajë. Qafiri është veç në gutër tënë. Vinë e morën veç që të kaka shkuë. Tu hikë. A mu në hikë Allahu Gjelluala? Jo. Andaj tha Allahu Gjelluala, vë firru ilë Allah. Ikë një ka Allah. Sa është duka me të zonë? A tërë shku ka ajë. Shku ka ajë. Qëka i tha Sulejmani? Tha, apo vjenë, apo të vina. Qështë përdo? E ajo e tha një fjalë.
Tha inë lë muluk. Tha kur bretrit hinë me një perandori tjetër, dhe ato janë matë fort, a? I baj njërzit e mdoj matë poshtri që ka egzistoj. Në e merë, kryetarin ta qëtë zhag. Kur ka luft, s'ka ati, a, ki kryetar ka ta më suprak, zhag në rej. E, tha Bilqisja, qështë këtë fjallë, qëka tha Allahu Gjelluala? Wa këdhalik e falu. Qështë të bojnë ato, qështë tave ti, qështë të? Mbratit, kur të vinë me të morë, nuk të vetin ti, që të këtë shka je konë ti i madhë, ta i si i madhë. Pse tha Allahu e këdhali ke e falun? Që kjo e vërtet, që shtha? E pasa ju bëhe Belkisja muslimane. Dhe ju bëhe ju nështru e Suleimanit alejhi salatu, alejhi salatu e selam. Këzër shka argumenton? Se ne duhet kriojmë një mendësi, një mentalitet, i cili neve në ndihmon gjithmon, që të vërtetën të pranëm si të vërtet nga kushdo që vjen. Dhe batilin të pranë, të shmangim si batil, edhe nëse të thot babajat. Edhe nëse të thot i dashur jat. Dhe kjo vëzër, kër i kam përshku Shejhul Islamu Tejmije, rahimehullah, nëse në mundëson Allahu Gjelluala me folë për Ibn Tejmijen në biografinë e tina, dhe të shumë vëzër, se sa raste, pozicionet, ndryshme, mburg, i lirë, të shkruj, të ba demante, të ba këndër përgjigje, se si e ka pas kriterin e që edhe khasmit kër ka thonë hak, ka thonë hak. I dashmi vet kur i ka thon Ibn Qayyim al-Jauziy kon 17 vjet nxans i Ibn Taymijes. Shpesh ar kur i ka thon diçka se si ka palçi hoxha, Sheikhul Islam, i ka bërtit. Kon sa vërtet kjo. Kur i ka ardh, i ka thon Ibn Makhluf i ka dek. Ka dek edhe i ka thon e për gzim, i ka thon Ibn Qayyim Ibn Taymijes. Thot Ibn Qayyim më ka çortu, shumë ka çortuar. Dhe tha hec çu shkojnë ai nimona. Pse? Sepse zot ai nuk kishte unë e këtë e du, sikur që jam plot njëzë emocional, që e përmenën njërën në regullat cilat ishtë dhe vezër, lotët e fëmijës. Ska në argument e lotët e fëmijës. A i tuk ajta po, mire paske. Në shkon kështu, da. Disa njërës janë, cëllit dim ma mirë me kajtë. Me i po, pengameri onë, sa dhe sellem, qëfar të vezër. Ju kur vinit e unë e mu gjiku. Njani për dyve dim e folë ma mirë. A ki po, disa të bindin. A po, ka njani, këtë argumentet i ka vetë, po zdim i kalzuhë. Zdimi kalzuhe. Andaj Allahu Gjellar kërë bëri wasijetin e shkrimit të borgjeve. Ja ju e ledhina amenu idha të dajen të mbidejnin fe këtu bu. O ju besimtar, o ju musliman, kur të mirë një borgj, shkrune. Pse me shkujtë vëzër? Se ati mësani, ti përshemë ja mërë dikujtë të borgj, edhe mësani venë vakti mja këthi. Edhe i thu, a 500 këta? Ta kështë shkrujtë së në kështë thanë këtë lafë. Apo, shkruje, thëtë Allahu Gjelluala. Mirë, ma ndaj që ka thëtë Allahu Gjellalu, nësë është se fihen, o dhaifen, o laje së të tiju, e një mille, fel jum li lueliju hu bil adl, nësë është me një letë, o ma parët janë të këtina, por shemull, është jetim, edhe ti do mi morë borgja tina. O ajë se mërvesh, ti thu, ti mund është mi dhona ti ti mora 500, o ja ki morë 5000. Edhe kur t'ja këthesh, ku qep 500, ati kur t'ma t'a dhonë 500. A thotë Allahu që shparë thotë, thotë nëse ajo është jetim, apo i dopë s'të mërvesh, që më ka t'i kushtot, që di jollo, sot jenë meri, nuk i di sa janë. Thotë Allahu që gjele, shiko dhe zëbesimi. Tha shkruje, se ja ke morë, anim se zdejaj, shkruje ti, ti ku morë 500, që tjetë dëshmi sa ti ka morë, apo o fmi, edhe ti kimi akthi kur t'ma t'i madhaj. Dhe ti nuk mundesh mi shku mi thamë për shemë. E po ti ikon i vogën në kur ti ku mbosh të pare. Si ki ditë sa janë, që ka që janë kanë. Kur ta shkrujsh, së mundet me livrita jo. Apo, shiko dhe zërë. Kjo, qëfar thot Allahu Gjelluala. Edhe nëse zdi me shkrujt, le t'ja shkrujt dikush, qka di. Në t'ja shkrujt dikush, qka di. Për nga mberi jonë, sallallahu alejhi dhe sellem, tha ju vinit e unë e hasmoni. Njani ti me fol ma shumë. A tjetëri ka hak, po zdi me fol. Qka tha, si e drejtoj që ket vrim, tha. Nëse unë e gjikoj gabim, duke me ndu se haki është me atë qka, po di me folë. Qka tha për nësra? Ki tjetër nëse e di, tohon, i kemi dy veta, njani o mbatil, me një hasmëri, njani se ka mirë, tjetër e ka mirë, po kishka se ka mirë, di me folë. Lafet të e bindë. Ky tjetër që e ka mirë, zdi me folë. Po ta manë, ma që i putër ka qështu qështu, ma s'puti qësh me të kadu që gabim e koki. Thot për nga mësëram, nëse une e gjikoj rastin, për atë njeri cili nuk e kam me veti hakin, po mu më ka bind, si mërë me tot kjo, tha une ja jap, ama e mësta merë, se ja ku më dhanë një copë dzarmit, ti i vetëdishëm, ti thukësu, qërë, ki pala jeme këndështare,
ti e din vetë se son haki. Ama ti përshtatet, çka thamë sa? Ti marrë si dush, në këtë dunjë s'ka problem. Ama ti e pagun me zarrma ta. Andaj nuk hi kur gjë zarrmën vetë. Ditën me fol, ditën me fol, je orator, si je orator, ki parë, s'ki parë, ki autoritet, s'ki autoritet, Zoti ç'shik. Allahu xhelal xhaliban. E lutem Allahun që Allahu na bën të drejtë ya rabbel alamin. Andaj do ta shohim elen Allahu te bareke ve tani disa prej shembujve se si ti kundërvihemi gabimit në argumentim të asaj që ka quhet njeriu prej kashte. Kur sulmohet feja, në realitet nuk është sulmu feja e vërtet, por është sulmu kukulla imagjinuar si fe. I kemi vëzër shumë mënira, do t'i shkurtojnë në 5 shkall, apo 5 hapa, konkretisht, si ne engulfasim, i azojmë frimën gabimeve në argumentim. Hapi i parë, vëzër, dhe kjo vëzër, ju duhet shumë, ketë muslimani ju duhet. Përgjësia për rujtje në islamë, vëzër, si njerës, o shumë e madhe. Si do mos kohën e medjave, u manipulohet, shkruhet, palidhje, ma dhe në kohën tonë ku shumë si cëli për fe. Ti kujtu dhe sa mire ka shujtë, sa, kjo nuk shkone, vëzër. Argumenti o ketë jashtë oratorijës, argumenti është jashtë zbukurimet fjallëve, argumenti është jashtë poezijës. Ti mund është me lezu një poezi, pas dhe të faqe, e ka rimu, e ka bo, do më dhëmë me vajtu komplet. Nasë një fjallë, nasë të aman. Me argumente. Apo, andaj tha Allahu Gjeli Gjelaluhu, poetat shumica janë që ndiqen prej njërzve të devijuar. Pse? Sa i zbukuron fjallët. Por nuk e thot vërtetën. Nuk e thot të vërtetën. Hapi i parë, zot, që ne e fusim kriter argumentin e njeriut prej kashte, sulmin e kukullës të imaginuar argument, është që të vërtetohemi. Ha, se dyshimi i cili është gjujt me ta kundështari është me të vërtet që e beson hasmi. Do më thonë, për shemu, supozoje ateisti e sulmon fejen apo e sulmon islamin, cilë, nëse e vërteta është vetëm islam, vetëm te ajo që e ka zbit Allahu te bare, kjo e tjala. Ta një vëzër e sulmon fejen, e sulmon islamin. Hapi i parë, vëzër, para se ti me ije me bo përgjigje dhe kundër përgjigje, njërë du është me e vërtetu. A është ajo e vërtet që i besojnë muslimant apo jo? Se ka mundësi, por që mund hasmi, ta thot ti një besim, ti hitë se beson ata. Qka ki mu lothi me mbrojt vetën? E kupton? Por që mund, me dhe një shembull. Por që mund, thonë, muslimant thot janë pagan si kitë tjertë. Pse? Thot po edhe muslimant dhe adhurojnë ngurin. Do shta e kini dëgju, do shta se kini dëgju, ato shka mirë ma të isa, e din. Qështojnë dhe se muslimant dhe adhurojnë ngurin? Po dhe në shkojnë qabe i dhe i bon të vaf qabës edhe e prejkin atë gurin. Që? Pagani adhuron një put, ky adhuron një put tjetër i cilje kanë maru vetë. Apo? E ta shëzër njëri shfarë do, shfarë banë, munohet përgjimë me ije, më përgjigje dhe kundër përgjigje, por kjo nuk o besimi musliman dhe. Qili o përgjigje, dhezër? Përgjigje është se musliman nuk e adhurojnë qabën. Ato silën të vaf në shenë respekti se ka kërku Allahu Gjele Gjelalu. Dhe ato e din dhe kanë bindje. Dhe kush nuk do që e ka që këtë bindje, a i delpi feje. Kush do që menon se qabja ka cici të zotit, delpi feje, minja. Kush do që menon se me prej ka të gurin e shenjt, e gjendë një bereqet që ja ka dhanë qaj guri, a i delpi feje. A e kitë qartë. Do më dhanë, nuk e adhërojmë gurin fare. Andaj Omër Khattabi, për me heket shqybe, qëfar tha, tha unë e di që jenë një guri. Mos me pas pa Muhammed a.s. duke të përshëndet, kur së të kisha përshëndet? Por që fara që i vezër, të njësë këmë e thanë, guri ki, pagani e prej, këta në e prejkin këta, jo. Dhe kjo vezër shumë për njëzër, ma djena i shumë edhe në qabe, kur shkojnë shumë për njëzër shka zdin. I djena është meqami Ibrahimit, atja Allah në mundësof me shkun qabe, ja Rabbel Alemin. Është meqami Ibrahimit, është e zbukuruar ajo me një mbules prej hekurit i verdh. Apo? E keni parë në televizion, ose kush ka ne di. Shkojnë atje njerëz të prekin. I në ndurët atje duke mendu se jep bereqet. Kjo shkot bëjmë islamin. Kjo shkot bëjmë ignorancën e këti. Pra tani na du të me shërup ignorancën e këti. Islamin shkot bëjmë e këta. Pra kjo është vëzër njëri ju i kashtës. Ta shkat ndodhë, shkat ban ateisti. Tho të qeve. Ti ne e përna thu se adhë në ngurin. E kjo shkat du boki. Për dhe kja të dhru ngurin. E këtu dhe njëri ju kashtë cilë jo. So është ki besimi muslimanë. Kjo është shirk me projekt dikant tjetër që mendon ti se ta të sjellë në një dobi apo të largon një dam.
Shembull tjetër. Shembull tjetër. Por shembull, kjo vlen be këto njerëz që besojnë se s'ka hadithe. Më ka vetë Kur'an. Ne dëgjoj Kur'ani ju. Vetë Kur'ani thot, ne besojmë në Kur'anin. Mirë po këto dhe zero shumë rëndësi. Dëgjoj këta, se shumë rëndësi. Shumë njerëz që thonë në Kur'ani ju. Çka ka në Kur'an? To hadithe ka thonë Peygamberi thot, a kim vao disa thot, po pse thot ti mos kenet me Peygamberin që ti bëdi? E qishë këto vëzër sulmi, thuj, pëse ti më skenejt me ata shka kanë dëgju sejf të Koranën që ti bedi që pika e di që kulli valoha hadë, ose isakt. Pra, kur i bëhat demant tyre, ju thuj, pëse kulli valoha në kushtë ne ka pruhe. Vëzër, bane men, kjo shumë e rëndësi. Rrugët që ka vjen në Korani, o është rruga që ka vjen hadithi. Mere Musafi, e kiti Musafi të shpia. Ajo letër e shkruar në ta Korani Allahu Gjilë Gjilë. Qysh kam rritëna në përmjet transmetuesve, në përmjet transmetuesve. Mirë, qka dalon me hadithin, vish një dalime ko, kur gjotë jetër? Cilja dalimi? Për shembu, e transmetoj 1 milion transmetues, kul hua Allahu ehad. Kuran, 1 milion transmetues. 1 milion në një generate, herë 1 milion qëtër generat, herë 1 milion qëtër generat, herë shumë milion qëtër generat, dhe kësa i dhënë tevatur. Që dhe mënë tevatur? Thojnë djetarët, te vatur do me thonë, absurde është 1 milion njerës të një generate, mu da gordu me 1 milion tjetër generat, me e transmitu një shkrim njësoj. Shka shansë, nuk ka shansë. Ti, më halën ta, nësë një banë me një fjallë. Shë më ishku të shpia kejtëve. E, këshyre, ka me tarë një njeri, ka me dve ti dishka, ti thuj qështu. Qështu, qështu, kur ta kështë një anja tja thatë, ke budasë në banë, unë stham. Qështu shkon kjo punë, dhe. Pa tjetër njërën ka me nësë tham. Po para më nëzër ti me e bindë dhe atë që ka vjen njipjat gjalli. Njipi, së njipi, së njipi, së njipi këtë në thonë, kullu vallahu ahad, kullu vallahu ahad. Kush e lexon ndryshe, gabim. Apo, e mi dhe që kjo saj, që ka i thënë sëlaj, tevatur. Që edhe mund tevatur? Por shemull. A ka mujtë për shemull, a ka mujtë për shemull, me e gabue njerëzit se sot është të shtun. Sot është të shtun, apo. E mirë, a ka mujtë njerëz me thonë, për shemull, ku i di dhe gabon njeri. Ja huq, sot sa është, tona e martë, po ju ka duke gjithve shtonë. Djetarë thënë kjo s'huqët. Pse nuk huqët? S'mundët ketë me harru ditën. Ndodhë ti me harru ditën. Po e ve një gjithër, du, shkave sot, e shtonë. Mirë, e kanë harru ketë familjarë, që jena që ketë saba, nuk ka fshikit memoria. Shkave sot, së dina. Kush i jësë, shkave sot, e shtonë. Pse, a mundët ketë qiteti me harru se sot a e shtonë? Ska teori. A kanë mujtë përshemull me agabu, vezër, se përshemull që ky ven, është përshemull Shkupi, a i veni tjetër Istanbuli, a i veni tjetër përshemull New Yorki. A ka mundësi me gabu me thonë, ej, 500 vjetë kanë menu për Shkupin që ja ku manova. Nuk mundët, ola. Nuk mundët. Se nuk mundët? O, që, kitë budali kanë ba, kitë për njerë, s'ka shanë, se i dhënë te vatur. A të dhe shejë Khlusam dhe mje, te vatur o, sigur, ditët e javëve, ditët e muajve. Apo, edhe, për shemull, vendet, zgabohet veni, zgabohet veni. Sikur që dalin disa sharlatan. Njëri vëzër, lutë e zotë me të rujtë menën. Allah në rujtë menën, jala bëllë alemi. Dullë një sharlatan, një idiot. Tha, që tu mejkën shkë ju ba një tavaf. Sa që ati tha? Ja ka ndru, tha juve. Edhe tash, hoqo, hajde e ba një demand këti. Olo, që ojën psikolog njërin. Që ojën doktor se ki i vram ka trunja. Nuk o taman. Pse? Po kjo nuk mundet me ndollë, kur? Së mundet, hi, s'ka teori. Qish mundet s'ka teori? Mon, kja, di shka supozon ki? Ki supozon se 8 miliard njerëzit, sot shka jetojnë, edhe miliarda dhe miliona më herët, ketë janë konë bardovcës, ki për një herë ka dalë njëri taman. Jo, dhe, s'ku s'munë kështu, anasjaltës është. Ki nuk ka taman, ketë njërës janë taman. Ketë e dinë se qabë janë qatë ti, s'ka livrit kur. Ati është vori për nga meri, salasellë, me dine. Abo, anëzër janë disa gjerët të vatur. E mirë, që kjo është Kurani? Qka është hadithi? Hadithi dhe zërvejnë njësoj, vetë se numëri paksohet. Qa të më numëri paksohet? Për shemë, vend se me e transmitu kullu allahu ehad, 150.000 sahabe, me e transmitu e 500.000 tabin, e transmitu e për shemë 10 sahabe. Edhe pi 10 sahabeve, e morin për shemë 500 tabin. E kësoj i thonjë, qëfar i thonjë? Rrug ahad. Pse i thonjë rrug një kashe, njëse, pse nuk e kam ri milionin? Nuk kam ri qindra mijën. Apo, pra nuk është shumëzu me milion. Por është shumëzu për shembull 10,
Për shembull 10 sahabe apo 2 sahabe apo 1 sahabe. Për shembull Ebu Hurajra del në xhami. Edhe morin pjesë për shembull 1000 tabin. Tabin domethënë me pas sahabën. I kanë xhamin 1000 tabin. Edhe ju thotë Ebu Hurajra, e kanë dëgjuar pejgamberin sallallahu alaihi wasallam duke thënë kështu kështu. 1000 tabin e morin këtë fjalë. Edhe ja u përcjellin 1000 nxancave sicili vetëve. Çiksoj vëzëri thonë hadith. Këta shka e gjunë hadithin, qka thonë? Jo, ja, dhe të në shmu i besue. Pse? Po këto një mi, pi kujt e kanë morë? Pi Ebu Hurajra. Ebu Hurajra, pi kujt e kanë morë? Pi pejgamberit sa. Që ishme një njeri? E po një njeri se gjdo sahabe e ka deregjën e besimit pa diskutushëm. Pasaj këto e kanë transmitu të këtë tjerët. E për shemë, që ishme do sulmi? Për shemë, i gjenë shumë për këtëre, qka thonë? Thonë, Ehli Sunneti mendojnë se Imam Buhari është i pagabushëm. E dini, për shembull, Ehli Sunneti është se libri më i saktë. Shikoni vëzën, shpreha dietare sa e saktësh. Valla njeriu më ka për dietarë kush nuk ja huç. Më ka për dietarë të sahabëve, Tabinëve, Sufjanë Thauri, Said ibn Jubair, Sufjan ibn Uyeyne, Said ibn Musayyib. Apo dietarë të mëdhenj, Abu Hanife, Ahmed, Shafi, Malik. Dietarë që e ruajnë zinxhirin më shumë se sa çka e ruan evladin e vet. Apo shikoj sa sakt janë përgjigjë. Kan thënë pas Kur'anit, kjo është prej Ehli Sunnetit. Pas Kur'anit, libri më i sakt është Sahih Buhari. E pse libri më i sakt? Pse s'kan thënë për shembull Kur'ani dhe Buhariu? Jo, nuk kjo është Kur'an. Kjo ka ardhur me milion herë milion, s'ka mundësi këtu me ije asnjë lloj dyshimi. Te Buhariu, për shkak se Buhariu o njeri mbledh hadithe, kan thënë libri më i sakt. Pse më i sakt? Se shumica e haditheve që i ka pranuar Imam Buhariu janë pajtu shumica dërmuese e dietarëve, se çto hadithe janë cakta. Andaj për shembull ka pas një rival në kuptimin pozitiv, koleg Imam Buhariu, u kon nxans i Imam Ahmedit. Buhariu kon nxans i Imam Ahmedit, Abu Dawud kon nxans i Imam Ahmedit, Ali ibn Medini kon nxans i Imam Ahmedit. Apo mirë, çka ndodhi zot? E ka pas një nxans, një koleg Imam Buhariu, nxansi Imam Ahmedit, e ka pasim Ali ibn al-Medini. Ali ibn al-Medini. Këto njerëz vëzërë kanë njoft hadithin. Imam Ahmedi ka shembulli sikur njerëz kanë një altan. Përpara njerëz kanë kop altan, kanë saltan. Sikur plot me njerëz që i njohin gjëra se sot, apo për shembull sot, për shembull, jose dikush e zotron në fush, sot sa original kjo. Ti thu ka dalë kështu, hiç s'kam më shkamë kështu, sa original. S'kam nevojë as me prek. Sot ki për shembull lasera e incizimit sot ta kallzojnë me ekran se sot është original kjo. Që kjo Ali ibn al-Medini vëzërë, që ka ba? Kërë ka shkujt Imam Buhariu hadithin, Sahih Buhari, ka than, ja ku morë Imam Buhariut, Sahih Buhari, me 7500 e diqka hadithin. 7500 e diqka hadithin. Që ka ba, vëzërë? E ka morë, thot, edhe ku mba njetë. Krejta kuvetet e mija akademike, me izbraz mbi këto hadithin, me janë nxerë daifa. Këtë me janë nxerë daifa. Shiko dhe zër, farë njëti ka po. Ta morë librin, ta qese këtë daive i ke pruhe. Edhe ka njës bismillah, pin fillim, sa i Bukhari, derin fun. Thot, mas munit shumë të madh, veç 4 hadithe ja ku në gjerë në diskutim. I dojë, veç 4 hadithe, thot, këtë sa i Bukhari janë sa i. Veç 4, thot, mla në dyshim. Pas ta i thot, i ku morë dhe i ku më shtridhë këto 4, tja qes gabim, që daive i ki pohe. Thotë edhe në fund, edhe që të katër durën ka Buhariu. Të sajja. Apo? E vizër, kjo që fa argumenton? Argumenton se aj ka pasë rival. A, si cëllja munu me janë zirë dhaif. Apo? Edhe kur s'ka mujt me e bëhe, do më dhanë, kjo nuk rëzohet. Kjo nuk rëzohet. E tani vëzër, kur thojnë këta, Buhariu të Elisoneti janë si i pagabushëm. Thejmi jo. Sa i Buhari është libri maj sakte na, i cili pranon studim kritik. Por jo nga të gjithë. Papo, po shemo të e gjenë vëzër, ka plot për djetare, e me një adit, sa i Bukhari, po të kja adit për mu nuk ka sa i. A kjo përmejnë, për shemo. Ibn Hazmi, rahmetullahi alej, djetari madhë e Ehli Sunnetit, a i ka mordi sa prej haditheve, si që janë hadithet e muzikës, dhe i ka vendosë në kontekst. Mirë për vëzër, Ibn Hazmi, kër e diskuton Ibn Hajar e Skalani, se diskutimi Ibn Hazmi për qëto hadithet Bukhariut, ha? E arsjeton Ibn Hazmin, nuk në arsjeton neve, pse sa i ka mjetët. A i ka mjetët, a i diku me prek, që të do të, nduk e da gabim, a më ti që shë prek,
Apo, a keni bëllë se me rrimën, marrë rrimën. A thuti për shemëll në rrimë, se na, si gjithologa që jemi, këti prej këna. A më kërë të vjene të rrima, ja thotë, thera ma mirë, thera. Edhe a ki pa vëzë kërë të vjene do një mjeshtëraj, asë qera nuk këta mush, te eshat zhjak i ka, flok t'i ka një përpjejnja të bosht, ta ashtë t'i thu, që ki a, që ki, të pëlqenjë, që ki, ti mund është më kanë ma i pazur i mbohë, pëse ti me cilën. Edhe, a mund është me thonë, e, ku shave ki? Jo ve prek i vetë, jese prek. Jese prek, e di se një prek me mundët me shku në akirat. Që ka thua ani, dhe, në kyrët e. Pse? Po, kipe e ka. Apo, e kini pa, njërë shka përnoj me rrim. E nën gjishtë në të rrima, thot, ta shko a rrim, thot. A po thot, ti mësërna, se ti shkon. Pse? Pse e ka fitu imunitetra, rrima i qërgullon atina. Apo, a në dhe zër, janë disa njërë sërë përnoj me rrim. Rrima lamat nalë, se rrima shka ka kjo. Edhe aj, kur i vendos këta mjetët, thot, shire, jam të menu që këtu ka një gabim, se jam të mujtë me gjithë. Ibn Hazar s'ka në që ka thot, sa i Bukharin lejot me diskutu ajë cili ka mjetët. Edhe në fund lodhët edhe e diqi sa i Bukharin asahit. Ani lodhët. A ti si avam, na si avam, su në mu lodhë. Shki shka lodhë shtu. Në i thot, lema se une për një ditë redit ja baj qarën. Ja për një ditë redit. Për një ditë redit 100 vjetë se një ban qarën. As për 2-3 vjetë. Se kjo ka regullë dhe. Su shbi të i kaluë. Kjo është e para. Pra, sa i Bukhari, të kneve dhe zër, nuk është i imbrojtër për i gabimit. Si sa i Bukhari. Si Bukhari. Ndërsa, ajo hadithë që i ka prue, kjo i vendosit kritikës edhe nëse del sahi, del sahi. Andaj shumica ka dalë sahi nga atë që i ka prue imam Bukhari. Hapi i dytë, për ta izolue gabimin e njerijut me kashtë. Cile o dhe zër? Verifikimi dhe vërtetimi. Se, a ekziston argument për dyshimin e sjellur apo është vetëm një pretendim dhe një motim i hasmit? Çka i bie kjo vëllai? I gjeti për shembull shumë prej ateistave apo ata që sulmojnë Islamin, Islami kështu s'ka argumente, edhe sulmon. Apo. Edhe ti zakonisht vendosën pozicion kritik. Zdi çka më bë tash. Dietar çfarë kanë thënë? Para se më dhan përgjigje, nalo. A është vetëm muhabet goje këto muhabet janë dubo? Të morim parë për këtë punë. Por çdo emision që ka ato ndalën me fol, ato në fund paguën. Ti dush me ditë këta. Ai del jashtëton parat e veta. Ti mos marr hujum me dhon ka dalë se ke rre. Ka edhe ai turrrit. Ai di çeli e di parë kush e turrrit. Rënacaki. Po i di parë. Kur ishte parë në xhep, e thot mira puna. Po ti mos marr hujum me shkuat. Ki ka rre, ka dalë. Vërtetoje çka ka thon. Ka mundësi e ka sulmu e kukullën me kasht, fejen se ka sulmu hiq. A i ka menu se besu në më fejen, feja prapo është e lartë. Nëse një njëllu dhe zërë, supozoj e kështu, një fmi, e vizaton një dil, në faqet vetë, apo e maron një dil, i merë do të gjëra, i merë do bruma, apo edhe e njëros të dili. Edhe pas taj e merë, i thot, nanës vetë, thot, shiro, nana jeme, aso baba jem, thot, e kum prish dilin. Fmija dhe qështu. Më ka do të mojë janë si fëmija. Thot, ja kum nalë, thot, dritën dilit. Ja, e ke vizatutin një dilit dhe e ke fshi pastaj. Ama dritën që e ka kriju Allahu gjitha në qilë, dikush me nalë, s'ka më qi. Andaj, gjëja e parë dhe zërë që duhet ta kemi parasysh, cila është? Është se shumica e shubohateve, ha, janë pretendime. Pretendoraj. Për shemull, njëra prej dyshime dhe zërë, thojnë, si mund ne të vërtetohemi apo të sigurohemi se tekstet kuranore apo hadithet e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam mas 14 shekujve nuk janë ndryshuar hiç. Për pikat hadith atë. Si më e dit? Apo e këtu vëzër kemi një pretendim. Sikis ka prur kur gjë argument, ki vetë ka vëdi diçka dhe e ka formulu frazën sikur duket argumenti është ka ai, por ai s'ka thon kur gjë hiç. Vëzër, ç'ish duhet tani? Me i demantu kësi raste. Kjo është hapi dytë. Vërtetoje, a është e sakt kjo, apo jo? Dhe kjo ndezë plot ju ndodhë. Për shemull të e gjeni njëri, për shemull, zakonisht, thot, për shemull kërë i sëlmojnë djetarë, zakonisht, për shemull, një kategori e sëlmojnë i bënd të imien, disa tjetër e sëlmojnë palën tjetër, shpesh arë vëzër të e shep, a e se ka sëlmu i bënd të imien, a e ka sëlmu e njeri ju prej kashte, të kokës vet, e ka qujti bënd të imien dhe ka sëlmu e. Dhe kjo ndodhë, neve dhe në debatët tona, ma djenë lokal dhe në global, e kriojnë në një hasëm, një kundështar. Edhe thojna, kjere, ki, që shtu pari du të me thonë ki, që të mendime i ka,
edhe fillon t'i krijon njëri pi kashtë edhe veç e sulmon. Edhe në fund ai thot, po unë smenoj që ashtu. Shka ke boti? Ajo hargju këtë e këtë. Para se me sulmu, vëzër. Supozoje se, vëzër, ti kur ti sulmon hargjohësh. Kur ti sulmon hargjohësh. E ku hargjohësht, prit khasmi. Thot, a u hargjohëve po, sa shumë të sulmoj t'i e. Andaj Kur'ani, vëzër, jo kre shybët i sulmon të. Për që falar qyje, mos mu hargju. I thonë të pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem, wa a'rid anil jahilin. Mos u mirë të me ignorantët. Imam Maliku, vëzër, rahmetullahi aleyh. Imam Maliku, vëzër, e kemi majtë një ligjerat shkurt, për Imam Maliku, kush ka qenë, shkurtimisht. Imam Maliku, vëzër, ka qenë shumë njëri serios. Shumë serios. Deri sa thot Imam Shafiu, fletën, kemi përmenë, që i banë kështu, kështu fletja, thot fletën për me hek nga ana tjetër, e ku mor lapsin ka dale, mëstani e Maliku, rahmetullahi aleyh. Pse, Maliku, vëzër, ka pas një qëndrim shumë të lartë. Shumë klar. Edhe thot Imam Maliku, kur njëtën teme s'kum nejt me njeri, të rëllak ka menja. Kur? Së që e kumë ba që, s'ka nejt me njeri, alërgu, pëse ti më hargjon mua. Që unë du të me të binë se që kjo në tas. Sa vjetë? O vla, nuk mujna me mua betë që kjo në tas. Ka përcenje këtë mua betë. Ka dëshë njerë vëzër, përshë më thot, ku ka argument se që kjo në fletë? Aha, taman. Kalo, s'ka vakt, nuk ka vakt në me të shpjegu gjërat A, B, shkodi kënë tjetër. Kaloj këto. Shumë për njerëzit dojnë me të angazhu në zonat dvogla. Shumë ta gjunë ti një teori edhe ti thue, a o që ashtu a që musumer, se ti ka mund që, a di shka mund në full me thonë. Vesh dhe ishta me testu e i me që ma jo. Pa mund ti 30 vetë mi kja angro dhe. Por shta ruju shumë. E dhe zërë këteve shumë na i bon njerëzit. Ta gjunë ti një, shumë, të provokon në Facebook di shka. Ti hu gjumë, sabër, vesh pak sabër. Mundet mu pendu, mundet mi ra pishman. Ka mund si gjali vetë ja ka morë telefonin. Apo, a disa mundësit janë. A ti kishku e gesënu, këtë e këtë. Ka dole, përjit sabër. A në dhe zërë, para se me sulmu, para se me e morë konsiderat një dyshim, ne e shikojna e zbërthejmë njërë. Qka thot kjo dyshim? Kur gjo s'kona, mua bet nate. Qka di qka me fole, ka qitë cita. A në përshemull, mere shemull. Thojnë, përshemull, nas mina mu vërtetu e se s'kena argument, apo s'ka siguri se këto tekste janë të vërteta nga Allahu apo nga pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Si e rrotullojnë vëzër këta? Na i thojnë kështu. I thojnë, kjo nuk është argument. Kjo nuk është argument. Ti duhesh me cilë argument se që kitë tekst që ka thojnë ana muslimant është fjale pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, ti bjerë argument se s'ka thonë. Se na po thojnë a ka thonë. Apo, andaj përshimu të muhadithë, vëzër, të muhadithë. Mërëme, muhadithë, vëzër, mërëme, muhadithë. 100 shkenca i ka hadithi. I për nga mejrë së sellim. 100 shkenca. A mërëme për në vëzër? Për me erujt fjallën e Muhammed e Selam, që ka thonë, apo jo, i kanë kriju djetartë 100 shkenca. Shkenca e terminologjies, shkenca e tekstit, shkenca e historijes, shkenca e transmituzve, shkenca e takimit, kuru ka takuki, shkenca e mundësijes e takimit, shkenca e memorjes. Çka quhet memorje? Çish e dim ti më mend atë më mend. Ato kanë shkencë për këtë punë. Ka aparat te ata. E te dietarët e hadithit, vetë është një rregull. Kur njëri thot, ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, e vërteton, pohon. Çish mundet një dietar tjetër mi thon çka hadith dhaifo? Ai thuhet kti, çka ka thënë pejgamberi alaihi sallallahu alaihi wasallam. Kjo hadith është dhaif. Se ti duhesh me mbru argument se është ai apo është e kundërta, çuçi është e vërteta. Për shembull, nëse unë them ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, për shembull një hadith, innamal a'malu binniyat. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Ka thënë alajhi sallallahu alajhi wasallam, veprat janë sipas niyetit. Nuk ka besuar njëri për juve derisa ta doje për vllavin e vet asha e do për vetveten. Hadith ai Buhari. Mirë, nëse njëri më thot, "Hoxha, ka argument për këtë hadith që e ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi Çka është që tuan njëri kashtës? Çka? Jo, unë i thëmë ati. A kiti argument se që nuk e hadith? Unë e botam se i Bukhari. E kam pranu djetar. Mere ti rënojnë, mushme rënojnë. Qështu është debatë, dhe zërë? Do më thanë, i thojnë në gjuhën terminologjike. El muthbit muqaddem al nafi. Ajë që ka pohon, ka përparsi për ati që ka mohon. Kiti që ka thotë së hadith, anë i të vërtetoj që së hadith. Vërtetoj që hadith. Edhe në Kur'an. Na përshenë a thënë, Elhamdulillahi Rabbil Alamin. O fjalë e Zotit. Njëri thotë, "Ka argument që o fjalë e Zotit." Na po thonë na fjalë e Zotit. Vërtetoje ti ç'është.
Kështu bëhet debati, për këtë arsye, sepse na nuk mujna 14 shekuj me vendosë në diskutim, për çfarë? Se njani ju ka kujtu, a ka argument? Ka argument, po të se kupton. Ka argument, po të se kupton. Andaj, para se, me e sulmu, shqibën, shikoje a i drejtohet kukullës, a islamit. Nëse i drejtohet kukullës, lejet e kukulla. Sa i në gjuje, sa dojen kukull, nuk i ban kur gjoj islamit. Kjo është e para. Shembo tjetë, vëzë, të qështja e vërtetimit se a është ndërtuar argumentin mbi, dyshimin mbi argument. Oshë për shembo dhe keni pa zakonishtojnë, islami o feja e arrogancës, e gjaqrave, e kështë mëra. Edhe zakonisht dalë musliman, thotë nuk ka qashtuja. Ka dhe, aje ka sulmu njërin e kashtës. E ka kriju një kukullë dhe ka qujtë ati islami, kështë. Lejnë të mirët, bada. Historia e di se islami nuk është feje kashtës, e gjakët. Po njëri kashtës që ti e sulmon, e ke mendu se o që ajo. Shikë vëzë në e kemi përderë, shmer. Dhe nga meri jonë, sallallahu alaihi wasallam, vëzë. Shikë vëzë, subhanallah, i kështë nëzirë vetë statistika. Prej mbas lufte, sa njerëz janë vra në mezveti, në Kosovë. Në mezveti. Mos folë me tata tjerë, që janë shtetë shumë arë, Shqipëria. Vështë shiko, ku do që feja është e dobot, e gjenë vrasjen, zinajen, vjedhjen, shkatërimin, fesadin, degenerimin, sepse s'ka mbi këqirë, s'ka Allah, s'ka për nga mërë që të zban. Nëse këto nuk ngohë, ku shka më ngohë? Mirë vëzër, para me ndonë, njerëzit në 20 vjetë, pa luft, vritën shumë ma shumë, se sa pejgamberi jonë, sallallahu aleyhi sallem, në luftën matë madhe që e ka po të Bedrit. A dini sa janë vravez në luftën e Bedrit? Luftën e Bedrit. Qka Allahu gjela thëtë në Kur'an, lufta me madhe që e ka po muave samë, lufta e Bedrit. Lufta e Bedrit. Sa vete janë vravez që këtë luft? 70 veta, vetëm. 70 vetëm. Një mahal e mërinë ati 70. Me në 10 vetëve. Këtë qka argumenton? Se ata kur e sulmojnë, jo, kush jo? A nëse e qojnë në glob, ajo mo, s'kan, a ke po kryu del pi kontrole, rrena, s'kan ko e nali, ma, muna, s'del, s'ka mund si ku me e nali, si kur ujit hi, nali që të e mërë me veti. 70 milion janë vëra në di luftet e para dhe ditë pëtërore. 70 milion, o vëzër, nisja me një, 70 milion, 1 milion, 2 milion, 1 milion, 3 milion, 4 milion, 70 milion, jo miza, njerëz. Për çfarë? Për pasuri, ekonomi, naftë, energji, këtë për qësitë. Kush ka teritor ma shumë, kush o ma i forti, kush o agresori. E pasaj, këta që i kanë rrë 70 milion, për pikën e qefit të mbretërve, dalin thojnë, Muhammed a.s. me luft ka fitue, me shpate ka për hap fejën. Ja? Musë mundo me se shka lidhë, kja të sulmu kukullën e vetë. Kja të sulmu e atë shka e ka imaginu. A je dinë se Muhammed a.s. nuk është ashtu. Argument, historia. A në vezër, hapi i dytë, cili o vezër, mos u gut me sulmusën këse s'ka kur gjonë në të argument. Hapi i tretë, vezër, që duhet të kemi parasysh, cili o vezër, hapi i tretë është që të vërtetohemi në saktësinë e argumentit mbi të cilin mbështetet kundërshtari për pretendimin çka ia jep. Duke e ndarë argumentin apo shqipën në atë çka është argument dhe rezultat. Si i bje kjo? Por shemu, e gjunë një shybe, një pretendim. Para se me e sulmu ti një arë, siguroju, a është i sakt argumente që ka e bje, apo kë e ka imaginuë? E ka imaginuë. Por shemu, dhe zë, qyshme vërtetu këta? Por shemu, e këshyrmi a qëndronë argumente, nëse ka prudi shka argument. E këshyrmi a ka kuptu mirë. E këshyrmi, por shemu, a e ka zedhë në kaptinën e durë shka të sulmuë, Edhe e këshyrmi, qëfar konsiderate ka kundërshtari për këtë argument të vetja i vetë. Por shemë, me shemë do të kuptoni malet. Por shemë, dhe zërë, ne e gjemë, ata që e sulmojnë, por shemë, sunetin e pengamberit tonë, sallallahu alaihi wasallam, qëfar thonë, por shemë, e diskutojnë, a është Muhammed e Sam pengamber, apo jo? A është pengamber, apo jo? Qëfar bëjnë, por shemë, shkojnë e qelin sa i Bukhari. Nësa i Bukhari, dhe zërë, është një hadith nga imam Zuhriju, nga imam e Zuhriju, ku imam Zuhriju thot, për nga meri jonë, sallallahu alaihi sallam, në
hapin e dytë, mas i ka arë shpalja, mas i ka arë Gjibraili, ka tentu me vra vetën. Ka shku në shpellën Hira, ishtë hadith sa i Bukhari. Edhe, kër ju ka vonu Gjibraili s'ka arë, u ka shqetsu shumë, e thot Imam Zuhriu, ka morë hujum me kësi prej shpellës, që të mbytët, hashave kelle. E ta shka bojnë këto, kjo, Bukhari ju e ka fut në ta, nësa i Bukhari. Për qëllime shkencore. Për qëllime shkencore, për me ka thushi, nuk është fjale për nga mërë dhe sëllatë samë, dhe rastit ti. Kjo shka bojnë, thojnë, për shembull, thojnë, si ka mundësi, ki mu kam për nga mërë, apo si ka mundësi nësa i Bukhari, për njeri matë mirë që ka e kanë këta muslimanët, Muhammed e Selam, ati shkruun që a i ka dash me vra vetën. Kur vret vrasja, hadit tjetër, ka thamë për e Selam, a i që ka e vret vetën, dënohet në gjenem me mjetin që ka e ka bëmjit vetën. A i që ka e vron vetën, hinë gjenem, vritët me që ka e ka vron vetën. Apo, mirë, qësh ka mundë që kjo me egzistu nësaj Bukhari, edhe shkojnë e vinë këtë argument. Qësh që mundohet kjo, dhe zër? Qësh shumë thjeshtë. E para, dhe zër, është se këtë transmitim është nësaj Bukhari, por nuk është nga hadithet e pejgamberit alayhi salatu vesselam, është fjalë e Zuhriut. Është fjalë e Zuhriut. I thojnë min el belagat. Zuhriu thot, na u shkallzu çështu. Na u shkallzu çështu. Apo, megjithëse kjo nuk kallzon për vetvrasje. Kjo kallzon për shqetësimin e pejgamberit selam që e ka marrë mallin me pa Gjibrailin. Apo, dhe ai i u shkallzu sikur ka marrë hof me kthyje. Po kjo nuk është vërtet. Por para kësaj çka është më e rëndësishme, me vërtetua është hadith apo jo? Pra i thuhet Hasmit, kë nuk është hadithi pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Sepse prej kushteve të hadithit është sa i Buhari, mu kanë transmetimi bi hadathana, në ka kallëzuar. Jo në ka arritur. U shemullaj, këtë pa kur thojna, thuhët. Kjo thuhët, dhe zër, lirish më nëshme mojtë me gjujtë. A më kur thuhët, ka thanë, pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, dalon. Dalon kjo. Jo rastësisht, dhe zër, Hasan al-Basriju, është transmitu si hadithit. Nëse Hasan al-Basriju drejt për drejt thot, ka thonë pejgamberi sa nuk i mirë fjala. Nëse thot nga pejgamberi sa nuk i mirë fjala. Nëse thot ka ardh hadith nga pejgamberi sa nuk i mirë fjala. Kur i mirë fjala Hasan al-Basriju, dietar i madh, nëse thot nga Ebi Hurajra, se nga Ebi Hurajra, se ti se keni vet. Patjetër e kimën e përprua, atë çka ti e ke marr prej tira. Andaj gjëja e parë, çfarë bën Allahu, ne çmontojna mbështetësin e pretendimit. I thonë ka dalë. Argumentin ku e ke lexu, se ke kuptuar. Kjo është diçka tjetër. Nuk ka vërtet kjo. S'është hadithi pejgamberit alayhi salatu wasalam. Shembull tjetër. Shembull tjetër. Ka në një hadith se pejgamberi jon sallallahu alaihi wasallam ka thënë kur është pyet për lopët, apo e ka lavdruar çumshin, lëkurën dhe ja ka cënuar, apo ka thënë se mishi i saj është smuje. Ka një hadith i cili nuk qëndron se mishi i lopës është smuje. Dhe ta shka thonë këto, thonë feja vjen ndesh me shkencën. Shkenca ka vërtetu se mishi i lopës është smuje. Ndërsa këto thonë musliman, si ka thonë për e mësëm, lopa mishin e ka që shka këto në smundje. Si i bërë dhe zërë kësoj dëman? E parë dhe zërë, thejmi qëfarë. Kësë është hadith. Kësë është hadith i pejgamberit sa sëllë. Nuk ka thënë fare pejgamberi sa kështu. Pra ti nuk e ke vërtetue dyshimin që e ke sjell me argumentet të cilat ne i konsiderojmë të sakta. Nuk është kjo hadith. Sikur plot e keni pa thotë, o xhe, kum lexuam një hadith që në takvim mur. S'është hadith vëllai. Nuk është hadith. Hadith sherif, hadith i mirë. Nuk ka hadith atë zonë. Mundesh me lexu plot fjalë turta, po s'është hadith ajo. Funi dikush thotë, po fjalë mirë, në rregull. Ama fjalë pejgamberit sa selam, kjo ngritë drejtën e juridikut të lartë. Në nivelin e shariatit. Kjo është e para. E dita, vëllazër, për shembull, duhet të më siguroj a ka kuptuar mirë. Ka mundësi hadithi është i saktë. Po ki kur e bjen demantin apo shybën, nuk e ka kuptuar mirë. Si i bie vëllazër nuk e ka kuptuar mirë, për shembull. Pejgamberi jon sallallahu alajhi wasallam e ka përdorur termin, edhe sahabët e kanë përdorur termin nebidh. I thonë çfarë vëllazër? Fjala nun, be, dhejl, përdorët për çdo shtrydhje dhe përzierje të pemve apo perimeve. Për shembull,
kur e shtridh rrushin për raki, i thojnë nebidh, qëto e ka ime, në arabisht. Kur e merë ujin me hurme, apo ujin me drithra, edhe e përzin për me bo ose sup, ose me e bo lang hurme, apo ambëlsin që ka do koft, ajo lang halal, njëtin e mërë e merë, nebidh, se e ke shtridh, shtridhse. Apo? Edhe qëfar thonë, pastaj ka plot për njerëzve të se të përdorin për rakijen nebidh, nëse është e njëtë, shtridhët, nëse rakija shtridhët. Apo? Edhe qka thonë, por që i mu thonë, ka ardhë në hadithet për nga mberit alai salatu e selam, se ata e kanë akuzu për nga mësam se ka pi raki. Në më këshit qëfar transmitu s'ki një ju, ku kanë thonë për nga mësam se ka pi raki. E ku ju kanë nga tru, ku ju kanë tru, si ku plot që nga tru, por që i mu shkanë e mërë një tekst, edhe e ep Mola Goglis. Edhe a i përgjigjet, e së një arenit atë. E thot, ka u bo me këtë hadith, Allah. Su bo kur gjonë, ka pim në kequ, Allah. Së ledzohet. Apo ledzohet nga e majta. A të një që të thonë, ka e majta? Feja islame ka arë nga e djatë, tha. Shpesh të shka ledzohet nga e majta e u përzijet. Thot e kum ledzohet me një hadith, shukështu mu ka trullo, mu ka, jam hutu ke. E parë, dhe zërë, se ki ledzohet hadithin. Se për mësëm s'ka fol, as shqip, as anglisht, as turqe, as gjermanisht. Ka dorvatit e vek, pa qaj oqa, qaj oqa për të te të shpja jote. Ti sun lur me këtë më abete. Kur'ani lexohet nga e djathta. Latinja lexohet nga e majta. Ajo shka nis me djath. Shkuptohet kë lexohet pitë majtës. Dhe zërna ku lexohet nga Shqip, ka lexohet nga? Këneja, këne? Na shkrujmë nga e majta. Arabisht a shkuhet nga e djathta. Mere një liber, ose mere Kur'anin me përkëthim. Nxjere Kur'anin edhe nxjere atë përkëthimin. Ti e shë, arabisht u këne, Shqip u këne. Se, se gjuha latinë shkruhet nga e majta. Kjo shkruhet nga e djathta. E rregulli çka thot, cila më e lartë, e djathta e majta? Për jam sa djathtën e ka bordor për punë ndershme, e të majtën për punë nevojtorës. E tani vëzër, plot për një çka thot, u çeve hadithi, valla nuk ka hadith, kjo është arvatje për me ta afru ti. Kështu s'ka fol, nuk ka thonë për jam sa vërtet veprat janë sipas qëllimit. S'ka thonë çështu ai. Ai ka thonë innamal a'malu binniyat. Ka thonë Imam Shafiu, që ki hadith o baza e fejes. Që ajtë të menu se që kjo shqip që ka për këti e baza e fejesa? Nuk o kjo, a disa manati ko kjo hadith. Ama kur qmëntohet arabisht, jo kur qmëntohet shqip. Edhe shef disa njërës, munohen me e thjeshtë dhuthot, qëhet, shqip, shumë e thjeshtë, so edhe thjeshtë. Ti shkane thjeshtë, dhe zërë, se a këshin kushtu imrin djetarët. Imrin për me e kuptu një fjalë të Muhammed e Sallallahu Alaihi Wasallam. Ta një zërë që ka ndodhë? E kanë akuzu, vet muslimant e kanë akuzu pejgamberin e vet se ka pi raki. Pse? Se pejgamberi e ka përdor një pije e cila quhet pija e përzier me hurme. Uj me hurme. Apo shlën hurmja langin e vet, apo e shlën mjalti, domthon tretët uj, edhe e ka pi pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Edhe kjo është qujtë nebidh, nda për transmetive. I njëti termo o përdor rakia. Edhe ato thonë këshire, kanë ardhur rivajete si pejgamberi ka pi raki. Te termi raki, vëzër, kisë ka kuptue. Ajo është hurme. Apo hurme. Sikur që për shembull plot për njerëz të thotë birra me alkool dhe birra pa alkool. Vëzër, kriteri është alkooli, jo birra. Pra, drithri nuk është haram vetveti, po ajo kur ka dozë të rakijës, të dezë atë bëhet alkool, bëhet haram. E këto plot njerëz e porzin. Apo, andaj për shembull thotë Ibn Menduri në fjalorin e tij më të madh, Lisanul Arab, po shemo çfarë thotë? Thotë çdo sen që ka shtrydhet, apo i thuhet nabdhtu tamra wal inaba idha tarakta alayhi alma liyasira nabidan. Çdo sen që ti e merr si rushi apo hurma apo doni elb edhe e përzin me ujë edhe e le që tretet materia e rushit në ta apo tretet hurmja në ta, të di proceset në gjuhën arabe quhen nabidh. Thot Ibn Mundhuri, wa sawa an kana muskiran aw ghayra muskirin fa innahu yuqalu lahu nabidhun. Pavarësisht a del në raki, a mbetet halal e pa dehme, thot ajo e merr emrin nabidh. E kët transmetim që ka thuhet pejgamberi sa ka pi nga ky lang, s'ka pi raki. Ky ka shku ka thon, çe tu nabidh, tu nabidh, jo nuk është e njëjta. Nuk është e njëjta. Apo, ana do plot njëjta, ta nuk e kupton. Kta nuk e kupton. Apo shembull tjetër vëzë. Për shembull e gjenë për shumë plot për njerëz dhe thonë, argumenton me fjallën Allahu të bare kjo e tjala, lëkum dinu kum vëllje din. E dini për shumë, shumë për njerëz dhe thonë, zbanë mi thanë jo muslimani qafir.
Zbute, thot. Më qishë mi thonë, Allah. A i thot, unë e zbesoj, këtë më shkithu qafir. Po i vetët u thonë, unë zbesoj. Shë mi thonë, tashna? Mi thonë, ti kimi një zinet para muhe. Unë besoj, ti zbeson, ti si qafir. Apo, këtë, të disa njëtë dhe ma qafira janë musliman, sa ato shka thonë janë e qafira. Në qështu janë disa? Biludoja kanë thonë, me gojë. I thot atë isit, ti tha i ma musliman, sa ato shka thonë janë musliman. Qështu i tha, dhe të për drejtë. Televizion, ti tha i, a i tha, unës jam musliman, unë jam ateist. Jo, tha i e i. E ki po të i tha, jo, me zanën e të paj. Ama ato musliman që janë që munon mu fale, me dhonë zëqate, me agjeru, e ju drunë Allahut, e kanë frikë, kanë gjenemin. Jo, jo, këtës janë kur gjojit. E kjo dhe gabim. E shkojnë e morë përshim një ajet. Lekum dinukum, u li edin. Thotë Allahu gjillu ala, ju e kini fene juve, aba, unë e kam fene time. E thotë, që argument, s'ki nevoja, e ka fene vetë, ti e ki fene tane. Ma e rëzishme si shka, që di se nga vëzë shpreja, ato e kanë gjenetin e vetë, ne e kena gjenetin tonë. Kush thot që tu o qafir, pite kamë dhe të kria. Vesh një gjenet, o dhe zë, një gjenet, një gjenet i Zotit. Kush i beson Allahot, shpresohet me hinë ta. Kush nuk i beson, hinë të tjetëri, e gjenemi. Jo, gjenet i atinë, gjenet i këtinëve. Tësë janë muslimar dhe me edhe se fale, Zotin arrujt. Dhe zë, imani nuk ka i garë. Më paskon e garë, dhe zë, nuk i kish ba Allahu gjenemin, me sa? Me 70.000 litarë. Një litar e mbajnë 70.000 melaqe. Qele kalkulatorin edhe bane 70.000 herë 70.000. Edhe këshire sa melaqe e rujnë gjenemin. Dhe duke ti hajgare kjo? Sa hajgare kjo? Lekum din u kumë e din. Qysh o demanti vëzër? Pak më herët. Qysh fillon surja? Surja, qysh fillon vëzër? Kulja e juhel kafirun. Thuaj o ju? Kafirun. Kje ka mërë fundin e ajetit e ka hërut parin. O, thua ju qafira, ju e keni fejnë tune, unë e kam fejnë time. Sikur kur i thu dikujna, që e i khlusa më dhe mije, kur thot, dy njerëzi i dojnë dy sene. Edhe njani, thot, unë e për marë qëta. Kjo i thot, mëse marë, se kjo helëma. Kjo i thot, jo, unë e pëtu qëta. Edhe ti, që i thua, tamam, ty e morë ta, unë e temën. A i ka thonë, ki, ati tjetërit, e po mirë, masë i e morë, ki për tina i laqë. I thot, ty e morë, a zgjede vetë, po. Ti çka zgjedhës, nuk ta shndron ajo në ti në mjalt ata. Jo, ajo zgjedhja jote, po ti e pagun ata. Andaj duhet më vërtetue shpesh se a e ka kuptue argumentin. Shumë e rëndësishme. Por shembull tjetër, vëllazë. Hadithin që ka nxjerrë Imam Muslimi nga pejgamberi jon sallallahu alaihi wasallam, ka thënë alayhi salatu wassalam, Sayhan wa Jayhan wal Furat wan Nil kullu min anharil janna. Ka thënë pejgamberi alayhi salatu wassalam, lumi Sejhan, edhe Gjejhan, Furati dhe Nili. Këto di lume dhe Sejhan edhe Gjejhan janë pjesë të Armenijës, disa pjesë të Turqijës. Furati e dini, lumi Furat i madh shtrihet në Turqi, shtrihet gjithashtu edhe në Irak, edhe Nili e dini shtrihet në Egjipt. Këto katër lumej, ka thonë pejgamberi alayhis salam, të gjitha janë lumej të xhenetit. E ta shkon dikush e merr këtë ditë, thotë, çire. Shire shka ju ka thonë këtë në pengamberi vetë, sallallahu aleyhi sallam. Ju ka thonë se Nili o lumi gjenetit. Ana edina për ku buron linë, Nili, edin për ka del Furati, edin për ka del Gjejhani, Sejhani. Thot, kun, domon, gjeneta, që të na edin ku për ku del. Apo, edhe kjo se ka kuptu hadithin. Nuk e ka kuptu hadithin. Apo, andaj, Ibn Hazmi, rahmetullahi aleyh, dhe rrimën e tje el Muhalla, Bil Athar, libër i madh i dietarit të madh të shquar të Andalusit, Ibn Hazm. Në demandën e kësaj na dëgjon çka thotë. Se den sabah kovak se du inshallah. Thot Ibn Hazm, rahmetullahi alayh. Thot e përmend hadithin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, pejgamberi sa në një pjesë të xhamisë së vet ku o falaj sallallahu alajhi wasallam, e ka thujt ma baina bayti wa minbari rawdatun min riyadil jannah. Hadith e gazetit Imam Buhariu dhe Muslimi. Kush akon Medinë e di, është një vend aty i thuhet kopshti i xhenetit. Apo preferohet për shembull me bë namaz se pejgamberi sa më ka lavdruar atë vend. Shpreha mes shtëpisë time edhe minberit është kopshti i xhenetit. Apo do të thonë çishme kopshti i xhenetit, po dihet kjo toka e kësaj bote është. E këtu do të dëgjosh ka thotë Ibn Hazmi duke demantu këta. Këta edhe të lumit. Thotë Ibn Hazmi, rahmetullahi alayh. Wa hadhan al hadithan Lejse ala ma jadhunuhu ehlu l'gjehli min enne tilke rraudate këtë atum mun katiatum min el gjenne. Thotim në hazmi rahmetullahi alej.
Këto dy hadithe, se i Han Gjejhan, Furati edhe Nili, janë lumë gjenetit. Edhe pi të mimberi, dërë të shpia për nga merit Alehi Salat e Selam, o shkopë si gjenetit. Thotim një hazmi, këto dy hadithe, si janë që shmenojnë shumë për gjahilave. Shkoj, e ka që gjahila, zëzditit. Ka dale, se ti, tila është shqipja dhe se. Këto kanë thonë, po që ishbe për gjenetit kërë në tokja? Së në gjenet kjo. Do njeri nëse hinë qatë ven, nuk thotë kumë hinë gjenet. Nuk ka, po nuk ka thonë kështu për nga mirë Alehi Salat e Selam. Kise ka kuptu hadithin, andaj prej të shmontimit të dyshimit është me të qyrë, po të se kuptu, o, që të shka ka thonë për nga mesra, dhe që shka do t'im një hazmi, thot, dhe se këto lumej, që ka arë në hadith se burojnë nga gjeneti, apo zbresin nga gjeneti, kuptimi bukfali tyre, është batil unë këdhib, është e kote edhe rren, a qka është më interesant dhe zrajdinë qëto, se po e morë mi bëj hazmi, këtë e lisonete kanë shpiku qështu, po shumë interesant dhe Ibni Hazmi, se Ibni Hazmi ka rregull me kuptuar hadithin bukfal. Çish ka thënë ashtu? Mos e komento thot. Ama shikoj megjithse ka qenë bukfalist, dëgjon çka thot. Thot nuk kuptohet kështu se s'ka thënë pejgamberi selam kështu. Dëgjon çka thot. Thot sepse Allahu te bareke ve teala thot në Kur'an për xhenetin inna laka alla tajua fiha wala ta'ra wa annaka la tadhma'u fiha wala tadhha. Ka thënë Allahu xhenetin duke përshkruajt Gjenetin surën Taha, ajtë një 18, i ka thonë Ademit, ti o Adem, në gjenet nuk të kap as uria, e as nuk zhvishësh, dhe nuk të kap as njëher etja. Apo? Edhe, ta një vëzër që to cilësi, dhe gjenë shka do t'im në hazmi, thotë, që kjo cilësia e gjenetit që ka orë në Kur'an, pa kur farë dyshimi, thotë dhe ne e dim, se Nili, Furati, dhe ki veni që o konë mes shpijis për nga mesram edhe mimberit, nuk e kanë këtë cilësi. Nëse ti pi uj pi lumit nil, nuk ta heke etjen për saher. A lumi gjenetit ta heke etjen për gjithmonë, Allah nabob i gjenet livja, Rabbel Alemin. Thot, nërsa për nga meri, Alehi Salat e Selam, nuk e fletë post të vërtetën. E atër që ka thonë, vëzër? Që ka thonë? Thot, Ibn Hazmi, thot, innema hua li fadliha wa enna salate fija tu eddi ila lë gjenne. Thot për nga sëmë ka thonë, thot, vlera e këti venit është për shkak se ky ven qënë gjenet, që tu ka njësë mua beti gjenetit. Pi që tu e kanë mri njërzit gjenetit, që tu e kanë mësu njërzit gjenetit, namazit që falet këtu të qënë gjenet, pro kjo është kuptimi, pro pi këtu buron rruga e gjenetit. Thot Ibn Hazmi, wa enne tilkel enhar, li baraketiha, u dhifet ilë gjenet. Thot, e lumejt, si ka thonë vësam janë pi gjenetit? Ka thonë sepse këto lumej, për shkak bereqetit të madh, bollokët janë të mëdha, i ngjajnë xhenetit. Pra pejon se më ka thosh më thon, lumej, nëse doni parafërsisht me e pa, çish i duket xheneti, kush i lumej të mëdhoj. Çish thua atje kanë xhenet. Allahu na mëson në apo për natë të tjera. Thot, sikur që njëri kur e kalon një ditë të mirë, do të thonë çka do të më jasme. Sikur që njeriu kur e kalon një ditë të mirë, thot, mu ka duk sot sikur dita e xhenetit. A e përdorën ozë njerëzit? Valla sot xhenet mu ka duk. E kish një bashkë xhenet. Kja të thonë ai xheneti i Allahut a gjen në ahirat? Jo, po e përshkruan për çfarë? E përshkruan për shkak mirësisë që ka i ngjan xhenetit. Andaj vëzër, thotë Ibn Hazmi, ai i cili thotë se ky xhenet buron pi xhenet, ky lum buron pi xhenetit Allahu xhelala, po s'e ka kuptuar pejgamberin sallallahu alajhi wasallam. Andaj vëzër, hapi i parë, cili o vëzër, që ta kuptojnë a ka kuptuar ajo. Hapi i parë është që ta shohim a ka kuptuar ajo. Kemi dhe zër edhe do më dhënë hapin e 4 edhe hapin e 5 për do më dhënë qëmontimin dhe zbulimin e dyshimin dhe pretendimin do dyshtimin në legjratat e arshme. Pra e morëm hapin e 3 i cili qëfar thot dhe zër? Vërtetohemi nga saksia e argumentit që e ka ngrit pretendu si pretendimin e ti si dyshim kundër fejës duke ja shikuar referencen, është haditha jo, është ajeta po jo, e dyta a e ka kuptua jo. Pasaj që në kanë gjelë dhe zër, pasaj në kanë betë me shiku, a e ka zhjith argumentin vendin e vetë. Ta zojna, është i sakt, e ka kuptu, por nuk është argumentun vendin e vetë. Pasaj në mbetët edhe një tjetër, dhe ajo është se, ka mundësi njëri ju, e ka kuptu, është i sakt, e ka zhjith vendin e vetë, po ki vetë se ka argument këta, po vesh të ave të ju e sa për të bëhe, polemi.
Këto do të shohim me lejnë Allahu të bareke ve teala, legjëratët e arshme, lutshme Allahun të bareke ve teala, që Allahu na mëson me kuptu fejen hak, ashtu siç e ka zbrit Allahu të bareke ve teala, lutshme Allahun xhelel xhelal që Zoti on të bareke ve teala na mëson që ta ndjekna Kur'anin, ta ndjekna hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, lutshme Allahun të bareke ve teala që Zoti on xhelel xhelalu na kupton, na mëson të kuptojna argumentet, të ndjekim ato, na mëson të të kuptojna botën, të ndihmojmë asajna, lutshme Allahun të bareke ve teala që Zoti on xhelel xhelalu të ndriçon mendjet tona me Kur'an, të ndriçon mendjet tona me hadithin e Muhamedit صلى الله عليه وسلم أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم والحمد لله رب العالمين.